Përshëndetje të gjithëve, ne, Partia Demokratike, Partia Republikane, Partia Aleanca Maqedonase për Integrim Evropian, deklarojmë për formimin e koalicionit Aleancës më të gjerë, partive të qendrës dhe qendrës të djatha në Aleancën për punësim, mirëqenie dhe integrim. Nënshkruesit e kësaj marrëveshje. Jemi sot të bashkuar në parime dhe synime se një Shqipëri e zhvilluar dhe europiane fillon me infrastrukturë të re dhe të modernizuar. Kjo nis nga rrugët dhe vazhdon me portet, aeroportet, shkollat, ujë. Politike të vendit shumë të veçantë. Një bashkim të gjitha forcave politike, të cilat kanë në themelë të programeve të tyre vlerat më të çmuara të individit, të shoqërisë dhe të kombit.